Ej, nuk e di, Arbana po e zgjat si shumë, ë? Vazhdon garën nga këto të tre, mendoj. Akili mo, s'besoj se ka diskutim. Indri! Okej, unë doja që Indri të vazhdonte garën, kështu, është okej. Është e drejtë? Mua më duket shumë e drejtë. Indri nuk e di herë pse unë do më atë pozicionim. Gjynah. E kam mik, kam sorry, e kam xhan. Ate karin e vogël si ma keq si pinguini. Ate karin e vogël si ma keq si pinguini. Ate karin e vogël si ma keq si pinguini. Largohet, mund të largohet me njëherë, nuk ka. Vallaj nuk do mërzitem sikur edhe Akili t'iki edhe Gresa t'iki, nuk do mërzitem se do hy infermier më të mirë. Ja për shembull, po e jap unë këtu një lajm, do hy Mimoza Ahmeti. Apo Mimoza është. Ermiona Lekbello. Do mund të hy. Do hy. Të thuash që Do hy. doli E mësuat nga mua të parë. E keni lexuar nëpër web që kështu se mësuan nga mua, po unë e konfirmoj. Apo Mimoza Ahmeti do hy. Kush do hy? Apo Ermiona Lekbello. Punojnë për juve. Jepini shansin të gjithë atyre që punojnë për ju, ta çojnë këtë spektakël deri në fund. Po, Dhe ore, mos e di qa- pastaj, Në orën 1:30, 2, kur ky spektakël të ketë mbaruar, edhe ti, edhe Akili, nëse Akili do t'i shpëtoj televotimit, do keni dëshirë sërish që të lini spektaklin dhe të dilni jashtë, e keni derën e hapur dhe mund ta bëni. Po na jepni mundësi që të E di qa mendoj unë, do me thënë aty janë 150 personazhe. Janë 15 veta. Tani si jam mendja Gresës që qenka më interesantja dhe nuk ka shpëtuar. Qa i rrën mendja, do me thënë, se Gresa është personazhi 300.000, 400.000 sapo na ndjekin. Është Moza Ahmeti tek ferma. Ore kush po i mban me zor, Arbana po i thot thjesht rrini të mbaroj unë prime të marr klikime, pastaj zbythuni, ç'të s'po kuptojnë. Nuk po i mban njëri me zor, ju mund të çoni direkt ikni, thjesht sa të mbaroj prime që të marrin klikimet. Këtë po thot. S'po e kuptoni, budallënj. E di si duki ju mua apo jo? Si thot Berisha? E venit, vlla, me i fik drita, bam, dhe unë do t'i fik dritat këtu. Luizi. Indri! Po pse bre bana, banka e bën kështu bre si Emil? Kur ti do që ato të më kapin thikat të përduar dhe të filloj aty të Squid Game treshi. Si bën kështu? Me juve dhe unë e vazhdoj këtu se kam një super publik në studio, kam opinionistët dhe mund ta vazhdojmë se ne do ta vazhdojmë gjithsesi ju ndjekim juve dhe ju komentojmë këtu nga studio. Po unë mendoj që ne mund të komentojmë shumë lehtë. Arbana është? Jo, Po sikur ti të dalësh nga ajo ferma dhe të jetë gjithë Shqipëria me ty, çfarë sinjali është pastaj? Jam marrëdhënie. Elisa.